Nismat në nivel europian për të kufizuar varësin nga gazi rus po shumohen. 7 vendet të detit Baltik, Finlanda, Suedia, Estonia, Letonia, Lituania, Polonia dhe Danimarka, kanë shpallur angazhimin e tyre për të rritur 7 herë prodhimin e energjisë nga era deri në vitin 2030, për të çliruar Europën veriore nga varësia prej gazit rus. Përpjekja e Putinit për të na shantazhuar me lëndjekse fosile po dështon, tha Ursula von der Leyen, presidentja e Komisionit Europian. Ne tha ajo po përshpejtojmë tranzicionin e gjelbër, po çlirohemi nga varësia nga karburantet fosile ruse dhe po ecim me nxitim drejt burimeve të pastra dhe të rinovueshme. Deri në vitin 2050, kapaciteti energjisë erës në detin Baltik mund të rritet në 93 gigawatt, than vendet veriore të kontinentit në një deklarat. Presidentja e Komisionit Europian theksoi se Bashkimi Europian dëshiron të reformoj tregun e energjisë elektrike, në mënyrë që çmimet e gazit të mos diktojnë më çmimet e energjisë elektrike në Bashkimin Europian. Më shumë ndërlidhje energjetike nevojitin edhe brenda Europës, theksoi kryeministri spanjoll Sanchez në takimin e tij me kancelarin gjerman Scholz. Ky fundit theksoi mbështetjen e tij të fortë për një gazjellës që lidh gadishullin iberik me Europën qendrore, ndërkohë që edhe Berlini nxiton të reduktojë varësinë nga Rusia. Rusia ka shkurtuar apo reduktuar gazin natyror në një dyzinë vendesh të Bashkimit Evropian, që nga pranvera lideret e Unionit i kanë bërë thirrje publikut që të përdorë më pak gaz gjatë verës, në mënyrë që të krijojë depozita për dimër. Shtetet anëtare kanë propozuar një reduktim vullnetar të përdorimit prej 15% dhe po kërkojnë të zbatojnë shkurtime të detyrueshme në të gjithë bllokun në rast të mungesave të rënda të gazit.